Lloyd Kriza, brenda Partisë Demokratike. Sekretari i Përgjithshëm Kazbend Bardhi ka dalë kundër vendimit të kryesisë për mbajtjen e zgjedhjeve për kryetarin. Kryesia ka vendosur të ngrejë sekretariate provizore duke nxjerrë jashtë loje Bardhin. Ky i fundit thirrri mbledhjen e grupit parlamentar sot, por i kanë shkuar në takim vetëm 11 emra. Më pas Bardhi doli në një deklaratë duke sulmuar kryesin. Ai tha se 17 deputet kanë vendosur të bojkotojnë mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Të enten u deklarua mbledhja e Këshillit Kombëtar në datë 20. E përshëndeta me njëherë dhe shpreha mbështetjen e plot për këtë vendim, por në fakt nuk isha njohur për mbajtjen konkrete të ti. Pasi u njoha zyrtarisht dje me vendimin, jam këtu për të deklaruar me përgjegjësi të plot se vendimi bie ndesh me statutin e Partisë Demokratike dhe me vetë vendimet e Këshillit Kombëtar të PD-s. Vendimi i kryesisë ja heq kompetencat e sekretarit përgjithshëm dhe të sekretariatit të Këshillit Kombëtar, duke ja kaluar atë zyrtarve që nuk kanë asnjë përgjegjësi për organizimin e partisë apo për organizimin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar. Shkel statutin, shkel të gjitha rregullat e mësipërme, duke cënuar legjitimitetin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar të ditës së nesërme. Për këtë arsye, pas konsultimit me kolegët brenda grupit parlamentar, 17 anëtar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike vendosën mos pjesëmarrjen në mbledhjen e nesërme të organizuar në kundërshtim flagrant me statutin e partisë. Bardhi gjithashtu tha se gjithçka luhet për interesa personale. Një pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike e rrëzoi platformën e ringritjes nga baza në qendër, duke i hapur rrugë zgjedhjes së menjëhershme të kryetarit të partisë. Vendimet e marra dëshmojnë fatkeqësisht nxitim, pasiguri dhe shkelje të rënda të statutit që nuk e zgjidhin situatën që po kalon prej kohësh Partia Demokratike e Shqipërisë. Edhe sot, grupi parlamentar është i bindur se kjo është rruga e gabuar që nuk i shërben demokratëve dhe forcimit të partisë. Megjithatë, si sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike, kam detyrimin t'i nënshtrohem vullnetit të shumicës kolegëve në kryesi dhe tregova për këtë vullnet të plot për zbatimin e vendimeve të kryesisë. Por ne kemi detyrimin t'i bëjmë publike aktet në shkelje flagrante të statutit dhe të rregullave që garantojnë. Të mërkurën e shkuar ishte Kazbend Bardhi që ka kërkuar mbledhjen e kryesisë, por pa arritur t'i bëj bashkantarët. Ishin vetëm 17 emra, të cilët dy ditë më pas zhvilluan takimin duke hapur procedurat për të gjetur drejtuesin e ri të kësaj force politike.